Së pari, duhet me cekte që unë jam për herë parë për balë një kandidatit mundshëm për kryetar të federatës, të cilit në këtë moment i pamundsohet me vazhdu garën, me këtë vendim të cilin, i cili është prezentu para mjeteve të informimit. Kjo është e parë. Zhvillimet të cilet ka ndodhë vërtet në muajin e fundit apo prej momentit të shpalljes së kuvendit janë vërtet dramatike. Do më thonë, dhe unë i kisha ndarë një pjesë me akuza të rënda ndaj kryetarit federatës për cilin gjaun, kom thonë se na nuk duhet mërëmi, duhet mërën organet kompetente. Dhe drejtësis, po. Po, edhe atë derit e fërkimet të cilet ka ndodhë brenda për brenda federatës, dhe e fundit ka qenë letra e cila është publiku prej dikujt se kryetari aktuali ka pas ndalum. Dhe tash e fundit, zhvillimet fundit, është ky refuzim që i bëhet kandidatit mundshëm dhe faktikisht ajo që mu s'pon pëlqen që nuk muj me pa konkurencë cili do të ofron programin më të mirë. Unë kom thonë gjithmonë, do të mështesim na që jemi në futbol e që i njofim rrethanat tona, futbolit, mundësi tona, do të mështesim programit, jo individit. Kjo është me rëndësi dhe pas shpalljes kuvendit ka pas shumë zëra dhe njerëzve kompetente cilët kanë kontestu kuvendin dhe e fundit është kontestimi edhe i zyrës ligjore të ministrisë të cilën e ka pa dje në mjetet informimit. Po. Dje ka qenë publike kjo, e kanë votu dhe po mendoj e kanë shpallë si kuvend jo i ligjshëm edhe ky kuvend duhet të anullohet. Për cilin gjahun e kom qenë dhe maherët. Po unë sa di edhe Gramosi kur ka depunu në shkrimet... Po ka shfaqur dyshime. Jo, ka shfaqur ka thënë se ky kuvend është jo i ligjshëm, po kanë kërku 15 në shkrime, unë po i sjelli 16. Kjo ka qenë deklarata e Gramosit. Dhe unë rrim mbrapa asaj me që njerëzit kompetent kanë thonë që ky kuvend është jo i ligjshëm, unë mendoj se në vendimin e fundit të ministrisë, kjo vërtetohet se ky kuvend është jo i ligjshëm, dhe ajo letër ka shku dje edhe me një nguti të panevojshme, unë mendoj, të panevojshme, federata sot lëshon një vendim që garën mundet me vazhdu vetëm një kandidat. Dhe kjo nguti është e panevojshme, sidomos kur shkon një vendim i një organi, zyrtar një organi i cili ku federata duhet licencohet, shqishoni se shumë ka pas dezinformata rrëthasaj se në qëfë se ministria do të reagon, jo do të ketë sankcione. Këto jenë palavrat të cilet jenë të panevojshme dhe dikush me qëllim fut huti, sepse djetë kjartë se të gjitha federatat duhet të licencohen pranë Ministrisë e Sporteve, sepse nëse nuk licencohen, atëre nuk mund të sponsorizohen. Ju dini se 70%... Duhet licencohen, për është i marrëdhënie më delikate, zoti Sokoli, për arsye se bëhet fjalë për një organizatë jo qeveritare. Për në regullë, për ndigjohë, aktet normative i obligojnë për shkak të sponsorizimit. Ju sot keni 100% klubeve, 70%, 80% për bugjetit janë prej sponsorve, sepse ligji për sponsorizim, ndoshta nuk e kemi përmend, po jashtëzakonisht shumë po aplikohet edhe po shfrytëzohet, dhe gjitha klubet, nëse nuk licencohen e humbin të drejtën e sponsorizimit. Kjo është një. E dyta, a duhet të organizohet ndeshjet të federatës futbolli? Kush do t'i siguron atë ndeshje në qofse nuk licencohen? Jëtë keni shumë klube të sërbe në Kosovë që zhvillojnë aktivitetin dhe nuk janë të licencum. Po ato klube nuk i sigurojnë ndeshjet organet kompetente të Kosovës që kanë obligim. Kjo është një. Por edhe kjo është çështjet të cilin duhet shteti. Ajo që mu po më intereson është thash me i pa programit. Por në këtë rast pa mundësot. Edhe kjo mu po më pengon. Programe duke që nuk dhe lejohet fare marë për asysu. Mu po më pengon kjo. Dhe kemi arë në një situatë me një nguti, edhe pse shkon letra për, në vendë se me pas gjakftovci, kemi disa kontakte mes zyrtarve të federatës, me ministrit, i sqarojnë këto, dhe pse jo me gjakftovci, ta shpallim një garë, ku dhe të shofim programe, ku dhe të shofim kandidatet të cilët do të konkurojnë, shofim ka do të shkon futbol i onë, dhe unë mbesim mëra pasaj, ta përfundoj këtë pjesë, se pjesë të varë, mbesim mëra pasaj se ky kuvend
nuk është i ligjshëm dhe ky kuvend pse nuk është i ligjshëm sepse është shpall, nuk është respektuar fati 2 muaj, nuk është respektuar përfundimi i kampionatit edhe i mandatit sepse kuvendi duhet mbahet në korrik dhe unë mbes prapa saj se në fund kampionatit duhet bëhet një analizë dhe të mbahet kuvendi, të shpallim garën fair edhe të konkurrojnë me programe, pse mos me pas edhe 3-4 kandidat, pse mos me qenë edhe kryetari aktual, pse mos me qenë edhe gramosi, të gjitha ata që ofrojnë programe, edhe ne t'jenë ato transparente, të shofim, edhe ne t'i mështesim ata të cilet kanë programat mirë.